Reparte, gati, tu! Shokusev, që është shërbimi skemi a zetre, oficere rojë sa në prenushi! Qetso! Qetso! Shokusmet pa humë burkoni, su reparte në tjetër. Si urdronë. Dal! Kush ka lënë? Jam oficere rojës! Oficer Sandri, ushtri majror. Sigur dhe. Dhe rezervistët e fundit. Efektivi bateris gati për sjatë. Gati pa komandant? Komandant fatosi në base... Që base, marë? Në vënd që të mbani qëndrim. Kjo shkelje është rëndë dhe duhet konsideruar si ngjarje jashtëzakonshme. Thank you.
de prap motor. Prest më vinjë tjetër, 350 kubikësh. Si lumë të jardi, i ndron motorët si mbreti gratë. Si lumë mbreti thuaj, që i ndron të gratë. A do të rinë bashkë në dasmën e Leles. Pse edhe ty të kaftuar këshu? Sigurisht unë i gjeta lokalin. 2-3 ditë. Edhe qëfar lokali, se shtëpinë oficerave. Ha, Fatos. Qëfar? Po pra thuaj diçka, pse hesht? Si? Pse hesht tash? Po shtë të them? Shtë të duash thuaj, vetëm fol diçka, mos rikështu. Harove si i kem brëm. Pse si i këtë? A, po. Azi me rëndësit. Po të rëqke, pëse shqetësohesh? Asu nuk e di, Linda. Fatos, ku nuk ma thua mua se qëfar të ka ndodhur, kur të mund t'ja thua shtetër? Linda, po sikur. Sikur qëfar? Sikur, mua të më ndodhë gjë. Ti. Deri këtu pas ka arritur puna. E di qëke? E lëmë mirë deri këtu njënjë tonë? Linda, hajde. Linda, ajde, mos uto, se mbritur. Hajde, Linda. Hajde, se t'ma bënte mua i fejuar, i kështu e kisha lënë vënd. E kjo që është se po më laj mua, moj Silva. E moj nazet e tyre. Pa provojet mos e avarësh njërë, pa e shikon si t'vjen nga pas, si o gjiç. Jo, Silva, se është më serioze kjo punë. Si? Mos është nga trua ndojnë vajzë tjetër në këtë mes? A ti diçka i ka ndodhë në lepartë, pas takimi tonë të fundit. Se luftrat e sot me... Ndryshe nisi në Libi, ndryshe në Afganistan. Me të tjera mjetë në Gjirin Persik, me të tjera mjetë në Çad, në Iran, Irak, dhe në vëndet të tjera të botës. Kështu që edhe lufta kundër nesh, mund të jetë një lloj i ri lufte që nuk e kemi ndeshur deri më sot. Situatat janë shumë të lëvizshme. Tensione e kërcënime të ndryshme krijojnë vazhdimisht. Imperializmi dhe forcat e tjera reakcionare, kur nuk kanë hequr dorë nga synimet ekspansioniste e hegemonisë. Mos lapsho. Po plaçin sytë në të gënjej. Kush të tha? Andaj na bie detyrë që përveç përgatitjes për mbrojtjen e përgjithshme, të përballojmë në çdo kohë sulmet e befasishme të armit. Nisur nga qëllimet strategjike të tij, armët e vjetra zvendësohen shpejt me të reja. Kundër aeroplanit mi dyshin! Kundër desantit aeron mi katrën! Kundër desantit aeron mi katrën! Ore, Rauf. Urdrosho, komandant. Kusht të thati bësh pazar ato që plite në organizatën e partisën? Për idealin kam thënë gjenjeri jo, më plaqin sytë. Shkëlqimit kush i tha? Për ku e di unë, komandant, se kush në zirë lafin? Se mos në e duon të gjithë të mirën edhe. Kush i tha shkëlqimit, po të theme mos ma dritë mua betin mua. Për në mos sot nesër do mere vesha e komandant. Se mos që gje e vogla e gjibere. Të bredësh pasin fëmre, e të lesh gati shmërin. Se shkujton në komandant, mua s'merdi keq për masë që muar ndaj teje. Po, mos e komandant... Në oficer Raufi ishte shumë i fyrë. A im tha se të ndishte çështjen penalisht. Si do qofti, ju nuk duhet kishit lejuar që punën të arrinin deri këtu. Ju takon të jo vetëm si shok, po dhe si ish komandant e asaj baterie, ti qëndrojnë më pranë atij djalit. Më besoni shoku, komisar.
se kam bërë çështë mundur për ta ndihmuar. Po themi të drejtë, ndaj djalë vuan nga kokfarësia. Përveç këtyre ai është dhe i paaft, gjersa nuk ka realizuar disa nga objektivat e kandidatit. Kur u bëj tillë kë njëri i gjanë? Ha? Tek ne ai s'ka shumë kohë që ka ardhur në bateri, apo jo? Është. Pastaj, rekomandimet e organizatës atijeshme. Flasi ndryshe. Më falni çoj komisar, po unë do ta them atë që mendoj. Nuk do përi ashtuar në një rast që për ta hequr qafën në një kuadër, po, e përsjellin atë me karakteristikë të shkëlqyer. Ne në radhë të parë duhet gjykojmë ndërgjegjen tonë. Pastaj të tjerëve. Pse nuk ndodhin të tilla gjëra më parë? Pse? Mirë, komandant Fatosi. Po ju si e lejuat vetë shoku shtar, që nga një bateri shëmbullore të bini në rezultate kaq të pakënaqshme. Dhe do e mos një gjendje e tillë, do qonde edhe në grindje, në cënimin e unitetit, që ne kemi kaq të shejtë. Si mund të pajtohet me këtë gjendje organizata juaj e rinisë? Përse nuk flet asnjëri për jush? Ku është sekretari i organizatës së rinisë? Po të ishte këtu në rregull, edhe pa komandanti ishte bateria, nuk do të arrini punën gjerë këtu. Ta dëgjojmë vetë atë. Që mund të thoni ju, shoku Drita? Nuk kam asgjë për të thënë. Si është e mundur? Mund të ulem? Që është kjo qëndrim? He? O, ju jeni sekretari i rinis? Unë nuk po e kuptoj këtë heshtjen tuaj. Në drejtën Spiro, më ka rënduar shumë ajo heshtje e sot me ushtarë. Ashtu është. Heshtja nga ndonjëherë të vret më shumë se fjala. Sa ishte Ismeti në atë bateri, reparti shkëlqente. Mos bëm gabim që e hoqim. Ja, mar Spiro, jo. S'më mbushet mendje mua që një komandant prisha po rregullon gjithçka. S'po të marrësh. Ta zëm se vërtet ai djalë është i paaft. Po të tjerë, që kam bërë? Se hirë? Drekën e mirë, gëni. Drekën e mirë, komandant.
Mirë dita. Përse ke lëshuar veten kështu, Martial? Nuk more mundimin as të përqëndesje që parë. Isha i qregullt, i zbërthyer. Me gotën për para, pa kapele. Kapele në mosot nesër ju do të më hiqni vetë. Edhe ajo mund të ndodhë. Nuk mjafton mos paraqitje në kohë natën e gatishmërisë, po vajte Uzur edhe me Raufin. Babain tënd. Kjo nuk i fali një njeriu ordiner. E jam një ushtaraku. Raufi ma bëri borç. Për çfarë ta bëri borç? Apo se të kritikojnë organizatë? Dhe ti kërkon të hedhësh bardhë mbi ta. Kështu është kur i gjykon gjërat nga larg. Nga larg? Unë nuk e di se çdo ish më afër se efektivi ku ti je komandant. Ai efektiv që ti e ke katandisur në një turm të heshtur dhe indiferente. Ku vete? Dër tek Liza, mama. Po ku ke ko? A do vesh te Leila? Ka ko për tek Leila, mui mama. Po si pas ka ko? U, Linda, hajde. Ka ardhur ga një? Po këtu e ke, pse kështë ndonjë punë me të? Jo, pyta kotë, desha pak fustanin blu për sonde. U, po si ta marrësh? Bëshqiv dhe për mua, ta tundësh. Kotë nuk thonë se në dasëm dy martohen, 200 tërbohen. E di, Liza. Nuk më ka qefi fare të vitës sonde atje. Kujtja shetja të mua? Mbrëmës më ka zënë gjumit tërë natën. Më duke të fatohë se shtohur fare me mua, mu, Liza. Mos u bëj budallaqe. Ashtu e kanë ndjen pasi sigurojnë dashurinë e vajzave. U pëlqen që të mbahen ca me të madh. Jo, më Liza, nuk është nga ata fatosi. Me siguri ka ndodhur diçka e rëndë dhe. Ai nuk ma thot dot. Mos me ç'më the. Po me ty çka ai? Pse të ftohet disi ke lënë shtë? E ku ta di unë me motor? Prandaj më vajti mendja. Sikur bisedoj njërë me Ganiun. Besoj se ai. E ku flitet me Ganiun për tilla gjëra ti e di? Me gjitha to unë po ja them njëherë. Fundja nesimit tuaj për njëri tjetrin. Kush ishte? Linda. Ishte mërzitur shumë. Pse? E di Gani? Linda do një djalë. Nuk ua ka thënë akoma atyre në shtëpi. Më është hapur vetëm mua. Është ai oficer i ri që ka ardhur këtë kohë të fundit. E quajnë Fatos. E mora vesh rastisht. Më vje keq për Linda. Pse? Mos i ka ndodhur gjë Fatosit? Nuk i ka punë të mira i djalë. Dhe ka rrezik përfundoi keq. Po ti nuk mund ta ndihmosh atë? E kemi ndihmuar sa skaku të vëmë. Ha, ma dhe ti kur e njoj kaq? Se mos e ke në zyrë. Që të kanë thënë të tjerët? Si? Fredi, të lutem thuaj që nuk është këtu. Pse? Nuk e ka marrë vesh ajo që ti je në izolim? Nga ta marrë vesh. I kemi heqë ambasadat. Mos bëj shakara me zarar, Tosi. Se gati janë garipat që i vinë rrotull asaj. Le ta marrë kusht të doj. Mjafton që ajo t'jetë e lumtur. A, po më falja të erë që po ta them. Po që nge rrot fare. Po pse ore kjo ta ka fajn ty? Që shko në zjesh me tjerët? Vërtet nuk më ka faja jo. Por të thash që mund të zhvishem nga ushtria dhe rrezik më diqem penalisht. Pra ndaj, nuk duhet api fatkeqe dhe Linda. Ti e di. Por për mua s'ket drejt.
Si thua tozi? A vin banosht tek ne kur të martohemi? Ne kemi tëra të dhoma, pse të kërkojmë kohë shtëpi? Se në jetë duhet të mësohesh të jesh e pavarur, Linda. Pastaj ushtris nuk i dje, ka dhe të papritura. Edhe unë duhet të ndjek pasi ata muaxhirët me plaçkan krah. Vados. Më falni. Të lumt, shoku komandant. Bateria është ngritur nga dëshmëri kurse ti. Demurojnë komandant baterie, shoku Fijerinu me të fatasi. Mosu të rëmë, shoku Ismet. Se ti, si do që t'jesh punën, nuk do t'kthejesh më në baterie. Merita shë juaja për ngritjen time në përgjësi. Mosu të prot, lutëm. Unë kam bërë vetëm detyren, as gjem të epër. Gëzua, e lartë e më lartë. Falemderit. Moj, po shti bëjfi që ostim që është i duruar e parimor, pa po që për atë, a i e ka mbusur dhe e ka zbrazur 100 herë kupën. Ma kishë qithu njërë atë njëqen, ma kishë bërë si majmun. Ta mamë si majmun. A manë moj teze më thosh një ditë njëqja, që bënë që ne hoqën Ismetin, se kjo fatosi nuk ka e të farë. Që të bënë të edhe Ismeti, se mos të ishte fa i ti që e njëqen më lartë? E, që fa i ka dhe aje, po, do të angrën dhe atë, se do të alë në vënd në mëro? O. Alo? Po, neve jemi. Familia shoku të fiqërisë. Si? Ismeti? Po, ishte po doli me shokun fiqërisë. Po besoj në shpinë oficerave. Aha. Po kam të shoqen këtu e deshët. Mirë, natën e mirë atëherë. Më falni një minutë shoku fiqërisë. Lutem. Alo! Alo! Alo, ku sheni? Alo, që keni? Si? Prapa i, eh? Pse? Pa, pa, pa. Falimderi, bro, falimderi. Të lutem, mazje. Dhe mos harro, shoku Ismeti, bësh shumë të fala vetit. Edhe puthat kolopuqin e vogël nga ana ime. Mirarsh. Shokurov, pse vjen komisar Ganiu për herë dytën e parë? Dëgjoj këtu, mor Djalimir. Në të tilla raste nuk duhet pyetur, nuk duhet folur shumë. Edhe unë për këtë urgjit kam çmuar dhe kam besuar si e vlasin. Edhe nga shërbimi rojes prandaj të hoqja e të solla këtu. Nuk di si tu hash përblesh, Shokurov, ata që kanë bërë për mua. Shoku komisar, gjatë shërbimis kemi asgjë tre. Komandanti truprojës Rauf Demiri. Mund të lagohem, shoku komisar? Vazhdoni si pas programit. Me zhduke në bathët, jo vetëm parti, por ato ka rrezik në eqin fare. Mirë ti behet, ja arroj unë ati? Për një qafore të palarmë qoj pastrim jashtë ratë, dhe kupa, në nevojtorë. Ha, mos edhe ti ke një djerë si ngorë derën. Jo, po do pis pilosim si t'i unë, më kej se gratë.
Mërë Rauf. Mërë dosha, komisar. Si i keni patur marrëdhënjet me komandant Fatosin? Para se të grindeni. Nuk ka si bënë më të mirë asho, komisar. Kështu? Fatosi u acarua me mua që nga mbledhja e fundit, ku unë e kritikova ashpër. Qysh nga jo mbledhja i nuk më foli me gojë. Qartë, qartë. Dhe bëri atë që ju e dini pastaj. Po djaliri jesh ai shoku, komisar. Mbase nuk i duhet vënë edhe aq. Kush e di si u rrëmbyer se ashtu i erdhën punët. Megjithatë, unë ja kam falur shoku, komisar. Ja kam falur. Ta kam falur një herë për kucët. Për kutit e mishit që gjeta mangu, po mjaftoj me një urdhër zhdëmtim. Nga ne kërkohet më shumë. Si ushtarak dhe si komunist. Tore Rau, urdhëro shoku, komisar. Po ushtarët s'kan që heshtin. Edhe mua kjo po më shqetëson shoku, komisar. Se nuk kanë qenë të tillë. Shoku, komisar. Po ju? Më lejoni t'ju them se habia shehimi janë shoku gani. Gjerë se këtu mungon komandanti bateris, mua më duhet vini çdo kohë. Bateria! Qo? Nuk është nevoja. Të vi vetëm sekretari rinis. Tapso! Shefi ka të drejtë e indignohet për këtë gjë. Shefi gjithmon ka të drejtë. E dëgjon shoku, komisar. Kur arrin edhe ky? Pritismet. Ti je sekretari i nis, kupton? Je krau i një djath. Përse silleni kështu mbas shokun tuaj? Përse heshtë sot me mua? Raveri mendin? Dhe nesër kërkoj mendimin tënd për të gjitha këto. Si urdhëron? Atë si urdhëron, mos e përdor në një bisedë të tillë. Me tani po flasim si shok. Unë s'pari jam ushtar. Dhe ushtari tjetër gjun nuk ka. Para kujt ke shutim, ore? Ismet. Mirë, mund të shkosh. Si urdhëron. Ku po e çoni repartin, komandanti tokës? Keni rënë kokë këmbë në ujrat e komandantit baterisë. Mundet. Jo mundet, po ashtu është. Edhe ashtu mund tjetë. Por... Qarë por? Azje, azje. Ju keni shumë të drejt. E që mund me një komandant toke, shoku, komisar? Kure prori a pret iniciativën. Po ditë për mua, unë mund t'ja besoja Sandri shumë mirë dhe tyrën e komandantit baterisë.
Lisbet. Hajde va, hajde. Do të flej këtu sonte. Duhet bisedoj edhe njëherë me ushtarët, nesër në mëngjes. Krevat në komandantit baterisë e keni gati. Mund largohen? Mirë. Alo, Liza. Sonde mos më prit. Do të flej këtu në repar. Natën e mirë. Shoku komisar. Sa mirë bëri Raufi që e fali komandant Fatosin. Falë Raufi, falë. Nuk i falet një komandanti që nuk le adresë ku vete. Ku ndodhet? Dhe për mbuluar fajin e ti, vete i bie në qafë Raufit. Unë që vdet, haqë qiko shaj. Qfarë, që qip, qip. Komandant Fatosi, urdhro. Telefonoj shefin shpeti nga shtabi dhe kërkon dizinjator shkëlqimi. Le të vej. Shko. Si urdhro. Amana komandant me qafë, çfarë po shikon ashtu? Hiç, mu duk një vajzë si shoqja lindës. Rauf, të lutem. Urdhro. Për çdo rast, po të mos jem në shtëpinë ushtarakëve, i thuaj kurierit të më kërkojë andej nga Uifa. Si urdhro. Kaq do ta bëj për komandantin. Natën e mirë. Shoku komisar, kam diçka për të thënë. Ha? Jo, hiç. Po folë, çfarë ke? Desha të them se vjen keq për komandantin. Për Fatosin. Edhe mua vjen keq. Po gjërat të tilla nuk zgjidhen me keqardhi. Natën e mirë. Ti i fshe diçka komisarit? Kush tha që i fshe diçka? Nga kush nuk ta mbajti? Ju jeni komandant dhe nuk po hapni gojë. Po mua, mua që më duhet? Jo, nuk është kthyer. Të lutem, kur të kthehet, thuaj të vi nga unë nëse jam vetëm. Hajde rrim bashkë, sillon vetëm. Jo, se kam fëmijët në gjumë dhe mos më zgjohen. Mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Kur të vi, them unë. Mirë. Gëzuar më romantike e vonuar. Ose bëj ka i tragjike dhe se unë bëj një cerë. Bën ardhi që të harrosh cerin me një të kërcyer. Ço. Nuk mundem. Jam e lodhur. Po mirë.
Nuk mërzitem, pres. Bau për gota, usta, se karik jam duhet për vete. Hajde. Ik tani tek vendyt. Pardon, mësi. Pardon, madam. Orkestra dhe një vallëzim tjetër. Sa mirë ja bëre Beni se na mërziti. Prit, ku shko? Po i kri. Se shikon se më shëngitur e së më shqitet si mas tich. Linda, ullu të lutem dhe qitëso. Ardi tja regulloju. Beni, shko të orkestra të lutem dhe thuaj të akthejnë valle populore. Po ti s'pas të ngrën fare, më Linda. Ti kështu ofendon shoqen tonë, Lelën. Nuk prishe dasma për një limon. E shumë i shqetësuar. Edhe kërkon nga ju që të flisi patjetër nesër. E jo të heshti si në takimin e mëngjesit sot. Po çfarë themi o shoku? Të vërtetën, Djema. Komisari kërkon vetëm të vërtetën. Apo i harruat ato që keni hequr nga komandant Fatosi? Pa edhe mua më ka poshtruar. Më ka marrë erzin kur unë guxoja të mbroja se më vinte keq për ju. Edhe më vinte keq sidomos për këtë qyqarin që më dhimbse si evlatin. Kur ai nxiste ushtar kundër ti. Jo, kështu me qar, jo. Qet. Thuaj komisarit të gjitha ato që të ka punuar ai. Shukurov. Unë e di se kush i ka shkruar letrën. Pa e kush. Unë e shkrova letrën. Po pse? Le ta thot vetë shkëlqimi. Çfarë them unë? Që ti pregojone prorë duke më quajtur mua kunatin e shokut Xhemal? Pse s'ndihesh ti sa ishte komandant Shefi Smeti apo të hapi syrin komandant Fatosi? Fol për mua. Komandant Fatosin mos e zër me gojë. Do të flas për ty dhe për atë. Se ti je tallur me mua sajt aty. A i gjeti mbështetit e këty dhe ndonjë tjetër, kur asnjë nga ushtatet tje nuk e donte. Gënjen! Mos e ndërprisni shokun. Ja di unë çdo ti. Kujdes. Se kërcënimi nuk është zotësi. Çfarë kishe ti për të kundërshtuar nga ato që tha shoku? Ndoshta nuk i vjen mirë nga unë që po ju flas kaq hapur shoku komisar. Po kur të mos ua themi juve të vërtetën, kujt do ta themi tjetër? Për jashtë. Nuk më merte mendjet kërion dhe këto mardhenje edhe më ushtarët. Dritan. E mende Rosa.
Vete ke faj. Pse më quajt ambasador? Më fal. Këtë je tutje. Nuk do të quaj më ambasador. Por bajgë! Ti i bje sa marrë se s'ke që bëngo marit. E ke i natë që fismetin se to që makine. Por a marrë i shtrëmër dhe folë drejtë. Shef fismeti që ta puthin balë, jo si a i. Se a i fatosit tëndë. Që shi të regulorën dhe arron të njeri unë. I merë lartë usta, si që biseduar. Puuu, qëfar bërë mërë, qëfar bërë mërë se mbore si si dele mërë. Shë komandant, qizimi bërë i plakut përperi, ku që kohën ta një kështu si manok? Hoj mirë, regulloria është një për gjithë. Po që kështu dhe unë se ka për peneli me dorë dhe nuk vete më gjukur. Që ke këtë? Të teje për e është me për një qytetë, ma ka dhe shë respekt. Dali, përmendroje! Ha! Përse mojqit nga shërbimi, shumë, komandant? Se të dirë. Merë makinën dhe njësë urgjente stacionit trenit. A tjë dorëzoj aqersat falos, kushtë e ti për në shpi. Po ma thoni, komandant, sa to e rëndje. Po unë duhet ati. A i ke pasu ndo njërë të smurë në? Vuar nga zemë. Mos t'i ka ndodhur që? Jo, por... Njoftuan se gjendje saj shëndetësore nuk është e. Mbas e këtem. Si do qofë, ti duhet i ndodhesh pranë sa më parë. Se i thonë. Gjyste në baltë, në griu, në shkon të djerë sa qurgë. E di që të vjen keqë, por a i thato sytë është njeri pashpirtë, zemërkazën. Qepe gojën, mor qënë, se po mos tishtë e komandant fatosi, unë nuk do të gjeja në nëndë gjallë. Hej, djema, shef i smeti. Hamo, pse e kyqen? A po stafë nga shef i smeti, ha? Ama dhe ti, paske gjithë dërko për lotra. Redi të lutem jep një cigare se u shmërë. Merë. Merë, merë. Jo, jo. Mbrëmi? Jo, njës. Fotoar, foto brënda. Lërë e më rirët. Dora me topë që pa. I thash lindës që nuk je këtu, për nuk më besoj. Dhe kap drejt. Por për qëta kësira atë ka jo që ti luan me ndjenjët e saj. Ta ka borç.
unë vërtet ideur jam, por jo nga pia. Nga se? Nga lukturia. Nga lukturia, që fjallë të më dhafu autosi, po si nuk të meren mënd? E ku ka me dhe që të më beren, me të mje i ke marti? Unë? Që se beson, po t'i linda, aje lukur? E lukur, nuk e di si është lukturia, por mund të tem diçka që... Kur jam larkë te e ndi një zbrasti brënda vetës, ndërsa kur jam e ty ndi e me lukur. Rauf, ti? Unë është që mos qofsha, unë. Më qëlloj a i se fedimi që e qëllofshin. Pse qëllon? Mos i plekosur? Jo, unë urëzova për tokë kurse a i hajvani qëlloj lartë. Si ndodhi? Po ja, si du them, shoku komisar. Unë vajta të kontroloj një rojet. Po? Vajta dhe të ka i. Mi miraj se e visetojnë brënda. Me siguri ka vajtur fshevarzi që ta kap në gabim. Dhe pastaj ti mburrët komisarit. E hu, sa i dia ti ajo e shkret. Po sir, po sir. Tamam, tamam. Di që ti s'fle, se bluan dhe hanë vetën nga brënda. Por Raufi këtë doj që ne të heshtim, sidomos ti që i ditëra dhe je edhe i gojës. Ti duhet vesh që tani të komisari dhe t'jo në mërësht gjitha. Sa i me siguri nuk i di ato që dim ne ushtarë. Por nuk vajtë e ti, po shkoj vetë e komisari dhe po i qoj këtë të talezoj. Që gëtë? Ditari organizatës rinis. Lëra aty ku e more. Do të shkosh po them, apo t'ja qoj vetë këtë? Nuk shkoj dhe pik. Mirë pra. Se vedin, këtheu! Se vedin! U të mënde! Ma e për ditarin. Nuk të japi që duar po them. Ti nuk e përshkuar të komisari. Ti që duar po them, se të shkoj të japi shkojo. O i që duar po them. Si është puna? Për sa më gritë? Që ke këtë? Ditari organizatës rinis. Ma i pak? A ti përse më bërqin ka i shumë? Sepse je vetë mja femër që nuk me varë fare. Mos u bëj që shana, Kardi. Ta kam thonë dhe më punë dhe po ta përsëris më dhëmbi sytë kur qikoj. Kurse unë kur të shoh, më dhemë zemra. A thua që dhe njërës si ty të kenë zemër, Ardi? Po, në mos kanë zemër, kanë ndjenja. Do zhuan.
E, po mjafta një qëbën kështu do marrësh vetën qaf. E, sa ka jetë. Linda, tjere, do mësojsh ti tosh edhe pa të. Do gjish në një tjetër më vonë dhe vetë vetiu do të arosht pare. Kur, ta disa vtes. Fatosi e gjithë qka për mua, Liza. Po si kur ti ketë ndodhër Fatosit në një gjithë tjilë, që ti ta lije vetë pastaj. Qfar do ti ketë ndodhër, unë nuk e praktis. Po pse të sidhet këshu me mua? Unë si kam do një faj, vetëm se e dua me qizë shpirt. E dua se është njëri mirë. Është i drejt, i ndershëm. Ashtu qofë si thua ti, po hajde të flejmë tani se u bëvon, nesër të shkojmë në punë. Apo arova, unë jetu një dytë nesër. Jo, do ngrijem herët, e kam lënë takoj me Silën. Unë kritikoj jo vetëm shkëlqimin për sjellën e ti të paishme. Por dhe shokun Ismet, si ish komandant i kësaj baterie, që e trajton të shkëlqimin ndryshe nga tjera. Dhe shkëlqimin nga i përkdhelur i shpis, na u këthyje në të përkdhelurin e repartit. Kjo sjellje do e mos do ta çonte shkëlqimin në rrugë të gabuar. Në thyrje të rënda disiplinare. Mos vallë shoku Ismet e bënte këtë, ka që shkëlqimi është nipi gruas shokut Figjiri. Nuk diskutohet kështu, shok. Ky djalë, duke qenë sekretari i mirë, kujton se mund i pres palla nga të katra. Edhe ku kam qenë. Ky ka guxuar të baltë mbi mua si komandant. Bile edhe mbi shokun Raul, që kemi një shok të mirë. E kemi një njeri të ndershëm, një komunist të devotshëm. E nuk kemi edhe baltë mbi shokun Raul, por e kemi kritikuar si njeri me setër mikroborgjeze dhe akmarës. Mirë po sa herë jemi ankuar për të, ju ja keni mbuluar. Ushtar Dritanin! Këtu po flasë sekretari një. Ju shoku Dritan, jeni munduar në një losni, si mua, ashtu edhe shoku Raul. Po fatmirësisht kolektivi na ka besuar. Dhe bateria ka shkëlqyer. Ka shkëlqyer apo? Më shumë respekt për eprorë, shoku Dritan. Kur erdhe në ushtrisë dihet lidhja as këpucët. Edhe për të bilbilosur kaq bukur, këtu mësove. Në ushtri, mos tash vendosim vëmendjen. Fjalën e kishim për shkëlqimin. Me leje, shok. Unë mendoj që çështja e shkëlqimit të shqyrtohet në një renditje të veçantë. Shok komisar, Dritani nuk po fle. Dritan, në protokoll mbledhjen për shkëlqimin nuk e gjeta. Mbledhja ditë nuk u bë pasherë dhe t'jo dhe... Jashtë do thotë shok, kur dhe një baterie vogël jep shembull të madh. Nga ky mjedis i kulturuar kanë s'të mësojnë edhe të tjerët. Ha? Mirë, atëherë takimi po e bëjmë këtu. I lumë që. I lumë që në duart edhe dizinjatorit. Dizinjatorit është ideali për cilin nuk kam folur edhe në shtabë. Ushtar shkëlqimi. Ha, po, më kujtojë. Të rim kanë mbledhje shumë komisar dhe dëshirojnë të meni pjesë edhe ju. U thuaj të rive të më falin, po sot nuk mund të jam te përisa. Të mundohem një herë tjetër tuat nëse dëshirë. Nuk të ndezi, janë? Nuk ju kuptoj. Flasun tani! Arreshtoj efektivin dhe falenderoj shash këllqimin e mërë komandës. Si urdron! Oficer Sandri! Urdroni! Arreshtoj të reparti me një! Si urdron!
Reparti, këllon për të rembllidhur. Ljaftas, flok. Por dini se unë nuk jam dakord për të falendëruar. Si? Po më kundër vje shapur, e? S'ke fajtim, mërë, ja. Qërsa unë i marri tua pasi vlaj, që kur erdhe këtu? Kurse ti e meni për mashtrim, ndrimën që ti e pja unë. Lezurët shpive se gjoja po në dreqi gabimet e mija. Me gjitha do unë prap. Edhe për gjithësimin e agitacioni figurativ, ja propozove komisarit të abënim këtu. Sepse doja që... Sepse doni të tregojshë të zilëshën para komisarit. Që ju dhe askush tjetër me ndoni, punoni, lodheni... Kujtë ja thua këto timon? Juve ju afem. Dhe nuk do të ripaj afem edhe komisarit. Gati, tu! Leoni Shokushev ti paracitim komandant Repartit. Shoku komandant Repartit si pasurit tua e është reshtuar. Mirë, komandant Fatosi. Po ti? Ka po uteve nga presion? Se t'jo afshe, të rogja. Po pse, bare këtë drita? Doni t'jo athen cop? Po po, cop. E dini pse eshtëm kër nga mblodhët sot në mëgjes? Po? Sepse edhe ardhja juaj nga u duk krejt formal. Shuna erdi dhe shefi qiri ju për të nga marrë mendim, kur ngritët përgjegjësi shefi Smedit. Por të faktën a ina e tha që në fillim, se transferimi shefi Smedit ishte vullosur. Prandaj, qëfar do që të thoshim ne, kjo pun kishë marrë fund. Dhe ne atër heshtë, ashtu si që heshtëm edhe sot. Mu falje, por me që e kërkua t'jo a them sot. Shumë mirë, shumë mirë lëtë. Shoku Fiqiri, në informacioni që më keni dërguar për baterin 903, më jeni shprehur se kolektivi e miratoi ngritjen e përgjegjësisë të shokut Ismet, ndërsa në të vërtetë del që kolektivi ka heshtur. Po si ta merre heshtin e tyre, shoku Gani? Asnjë nuk kundërshtoi. Kushe do fjallën? Unë! Alo, pushtet! Alo, Gjevdet, jam unë shefi Smeti! Urdhër me shoku shef! Një pak Raufin, urgent! Si urdhër? Shoku Rauf! O, shoku Rauf! E mëre, qke? Ju kërkon shefi Smeti urgent telefon! Alo, shoku Smet! Urdhër! Jam unë Raufi! Alo, Rauf! Më të gjohë me vëmëndje! Si urdhër? Merë masat me njërsh me ndrydim të atishmëris. Pa? Pas pak ati do vinë një ekip kontroli. Pa, teta, njëtojme? O, Rauf,
Nebe për ty unë, pa për të tjerës ma mera ku fare, më kuptona për jo? Më kuptova. Falemderi shumë, shef Ismeti. Mere telefon shpinë u shtarakve dhe të njoftohet me njerë komandant Patosi që ka inspektim dhe dishpërim. Shuro, alo! Alo, centrali! Më li shpet me shpinë u shtarakve! Shpet! Alo! Alo! Shpia u shtarakve! Po! Patosi kërkojmë! Sigur nuk e ka parë? Si? Telefonojmë nga reparti, na duhet pa tjetër! Nga reparti? Po! Ja të shikoj në dhomë, mos e një telefon! Nuk ndodhet aty. Po unë për të, ne e bëm tonë. Si? Po aji ju ka thënë që po nuk qenë hotel të qoni korierin të uiftot. Do e kesh parë në andër gjëvdet, kur të zuri gjumi vëndroje, apo e ke arruar? Jo, nuk e arruar shëkurov. Dhe do t'u ati për ndër të rjetën. Po më vjen keq për komandant Patosin që... Shi halet e tua, mërgjallë. Se ta kesh marrë vesh aji që të zuri gjumi vëndroje, pa lafosëshim bashkë pastaj. E di shëkurov që më ndonit mirë. Prandaj dhe unë ju a digjoj lafin si babajti. E po të gjom atere deri në fund. Sa kanë se i thua njeriut pra to që më the mua për komandant Patosin, se ta dishmë. Jo vetëm me leje s'ke për të shkuar më, po dhe nga shërbim i roje s'kam për të të hegjo kur. Bazo. Dhe me presionet tila më bëri mua që të heshtor. Shok, komisar. Nuk ose voja. Tjetër, ku se do fjallën, shok? Kam dhe unë diçka për thënë. Se vërdeta shok. E hidhur. Tronditse. Për të gjitha ato që ndodhen, përgjithsi mbajmë edhe ne. Unë veçanërisht, si komisar e sekretari i Partisë në Njësi. Pasi duhet i kishim qëndruar më pranë kësaj baterie të vogël. Linda, Linda Tosi. Tosi! Patos! Linda, erdhi autobusi. Ikti, ikti, nuk viu! Po ku shkon, moj? Prandaj propozoj, që për punë fiktive, si dhe për bujë dhe lustur, shoku i Svet Kosovë. Smala i të vi brando. Linda, po sigur? Sigur qëfar? Sigur. Mua të më ndodhë gjë. Deri këtu pas ka arritur puna. E diçke? E lëmë më mirë deri këtu njënjën tonë. Linda! Tosi! Linda! Tosi! Linda! Shpo ndodhë këshu me ty, Fatos? Eja, se ti themë rrugës.